Dëgjuam këngën e interpretuar nga Gon Latifi drejt në zemër. Ka orën në 06 live për të ma folur më shumë për këtë projekt dhe për këngët e ti në vazhdem. Përshëndetja, Gon. Përshëndetja. Mirë se na ke orën në emisionin 06 live. Mirë se gjitha. Dëgjuam pra performancën tënde drejt në zemër. Fillimisht, tu nisë prej titullit, kujt i thuh drejt në zemër me këtë? Mas pare, du me përmend që unë se kom shkrujt vetë tekstin. Tekstin o shkrujt nga Uke Latifi, kurse muzika bo pej Pragos. Du me thonë këtë ka nga realizu nga labelin e ti, Royal Music Group. Për përmend edhe vedjan që o gjeru nga Flamërthaqe. Sa të ka dashtë ku me gjeru spotin? Spotin e kena pas 2 ditë gjerime, 1 ditë e kena pas skenat bashkë me qatëshikën që e keni po. Edhe 1 ditë kena pas vetë gjërimet, kena pas do pjesë Prishtinë me do venë edhe me një pjesë me një katon Prizrenit, se plot për mvesë në përjetët sociale ku gjëru, po sakt s'pe diku. Më të vërtit është pa mje shumë të mira, ka. Faleminderit. Përveç këti spoti, video spoti drejt në zemër, që është realizu me tekst, me i kompletuar, ke bërë projekt edhe me herët, apo është pare? Po, kom pasë edhe një projekt me herët që përvjen para 2 vite më do këtë ashtë, që quët si e kam dënë. Po, ta mënë që të kongë që e kom bo tash që më të tash me dhe për të në track, adhen kështë që po fokusona shumë tash në muzike. Po, dhe me këngën drejt në zemër. Po, me drejt në zemër. Po, ke fillu pas projektit, 2 projekte të realizume. Si ka qenë fillimi për me fillu muzikën? Si ke zgjedh me fillu me që po dëshiran me hy në tregon muzikor? Po, kom linë Belgjikë. Në Belgjikë ma shumë kryese që më marrë me futbol, ku më shtru në 7 vjetë për bjenë më doket. Po, sështë që më ka shku, diqysh, sështë që më ka pëlqy, gjatë muzika më ka të rejkë, me performansa, me kejtë. A i ke gjithë vetë më shumë? Po, shumë që di se sështë që i në arritë me muzikë, se babën e kom pasë sportist, o konë bëkse shumë i një orë në Kosovë, vla më mirët me futbol, e onë zdi ka dola me muzikë, tane shumë kom pasë qefë, tane... Më pa konkurencë familje. Po, që tane kom dash me provu edhe... Ta këshyru në që shkojnë. Agon, me pas këti projekti, keme ndu në një projekt tjetër? Po, që së qysh du me vazhdu, së është që kom planifiku, të është nëjë sensë, të është jëmë studime, kena provime, të është një qënë sene, po besoj që shumë shpejt ka me arë një projekti. Me këtë gjanër, do me thome, sama ritmike, do një baladi që ka keme ndu? Kisha pas që balada, po nështë ta ma vonë. Masë pare, adin pak me lezë me qëse muzike, tani në të ardhmen më shumë në isen tjetër me bu. Album diqka, keme ndu përsynime rrëth muzikës, me pas në trek rrëth këngë ritmike, kombinim me baladës e diqka? Po, që vjen mundësia ma vonë. Diqka adin hala fillime, po më nuna... Me gjithë vetën alo muzikë, së është që kom përcaktu vetës një zhanër të muzikës, jëmë të eksperimentu të ashtë, ta këshyre ku për gjithë vetën ma shumë. Para se me fillu me këndu, ke pas dikën që inspiru ose që t'ka pëlqy që një ditë muj mu bësë si kur që ke këngëtarës e shqiptarës e botërës që një da? Belgjikë mas pare, është një këngëtare Natalia, pëse që një kërkosh, po shumë ka pëlqy me aspektin e performansat, shumë mir Tane ma vona edhe nga edhe artisa më tjera, tane janë njësë më më inspiru e... E prej Kosovës, Shqipëris, kushtë pëlqen? Prej Kosovës, mas shumë te, kësha thonë era i strefin, ashtë ta. Se pe bënë që atë sen, diqysh vetën e... Po, e diqysh shumë pe respektaj, diqysh. Pra, dhe me thënë, ji duke me ndu një projekt tjetër, që ka me artë muzikës ritmike, që ka me pretendon, pas këtyre pretendon me ba, emër, me mbajt neja, ke fillu sa do pak me të ftu në për ahin që se kafe me këndu, ku me këngën drejt në zemër është interpretu? Po, nuk isha thonë hala, po... Pëse që në talë më në edhe... Pëse jë dhe në fillem, pëse që... Po, qaj pak shtirë, që se ka shumë konkurence, përmdo këtë gjithdo ditë është tashtë të ta një këngëtare, pak shqyre. Përveç muzikës, përmendet që dhe studian, me qka mirë është kuha tjetër, sa jë nga rkun? Po, gjithdo ditë se nauk jëmë të studiu tashtë, IT e design, se këta nuk e din nauk gjithdo ditë, ose naj detyr me dërëzdo, ose me mësu, ose naj task, që 24 orë nga rkum jam me diqka. Por që muzika e ka vendin e vetë? Po, muzika, po, gjithë që shë bajmi. Në një bashkëpunim, kishe dasht me bo me këngëtarët tanë, ose kush kishme qenë prej këngëtarëve tanë që kishe dasht me pas një bashkëpunim? Në shtamin një reper, kishë dojë l'interesant, ose
me erën ose me kidën, ai kush të merë. Mbas është fillimi. Mbas është fillimi ku më me lyp. Na besojmë që kemi pas shumë suksese në tregun muzikor. Faleminderit që ke pranuar me orë 06 live. Faleminderit për ftesën. Po, shumë suksese. Faleminderit shumë. Pra, ne dashur shikues, vazhdojmë tutje programin tonë. Shkoj me marketing dhe kthehemi sërish në studio.